Lesha përkujtoi 554 vjetorin e ndarjes nga jeta të heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në ceremoninë përkujtimore të zhvilluar për këtë rast, u vendosën kurora me lule tek vendvarrimi i Skënderbeut. Kryebashkiaku i Lezhës Pierin Dreu tha se heroi kombëtar mbetet një shembull frymëzimi si një nga figurat shumë dimensionale të këtij kombi, i vetmi që nuk ka patur asnjë njoll përgjatë historisë. Është një shembull frymëzimi, është një shembull ku ne mund të gjejmë një njerëz i cili në atë kohë në fakt ka qenë epicendra e shumë shteteve të Evropës, ku ka pas një famë e cila ka rrezatuar kudo. Că kush më afër se ai nuk ka qenë me Europën dhe me shoqërinë e civilizuar të asaj kohe, sepse ai punoi, luftoi gjithë jetën për ta orientuar Shqipërinë drejt perëndimit, drejt një shoqërie më të emancipuar. E ky ishte pra heroi ynë i paharruar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Për ulje, mirënjohje, për një nga figurat më shumë dimensionale të këtij kombi. Në ceremoninë përkujtimore, krahas autoriteteve vendore mori pjesë edhe ambasadori i Austrisë në vendin tonë.